Pa šta ti me lečiš pismima, mislima, pa šta? Was I able to choose whether I'm going to be born in Belgrade, Baro or Kolkata? Philosophy teaches us how the act of the birth itself is the essence of absurdity. No life form was able to choose if they will be born at all, let alone where and when. But if we already got the opportunity to be born, it is important to make the most of it, to grow and become good human beings, ready to listen, connect, and love one another, wherever we are, whichever language we speak, whichever gender or class or nationality we belong to, or whichever God we pray to. Our only duty in this world is to be good human beings. Nevertheless, different social and political contexts impose different behaviors. That means that a lot of things that come between us, that tear us apart and limit or stop our ability to become the best versions of ourselves, are actually not borders or language barriers, but something that is just a part of this imposed paradox which we all need to fight against. And no matter where that paradox physically determined our position in the world, Elbasan, Aleksinac or Kolkata, we are forced to accept things as they come to us without asking why, how, where, or until when. In that manner, we accept our supposed duty to hate the other just because it is the other and does not belong with us. This is a documentary about young women in Albania and Serbia who resist the traditional divisions that have unwillingly grouped and served to define them in spite of their inherent individuality. These are women who believe in unity, in solidarity across ethnic, gender, and religious lines, in spite of prevailing cultural pressure, to further define them as foe and us as friend. This is not a story about the untold, nor a story about the magical success of critical thinking. This is a story of women who decided to share their authentic experiences with the rest of the world. Moje ime je Dragoslava Barzut, ja sam žena, komšinica, sestra, vlasnica psa, podstanarka, provincijalka, građanka, unuka, lezbijka, pesnikinja, borkinja za ljudska prava, feministkinja. Unjam Greta, jam 25 vjeć, kam studuar për teknologi informacioni dhe komunikimi. Aktualisht punoj për një institucion qeveritare si specialista IT-e. Moje ime je Milica Perić, na YouTube-u najviše me poznaju ljudi kao Kovalsku zbog mog istoimenog YouTube kanala koji trenutno ima 180 i koju hiljadu pratilaca. Najviše na YouTube kanalu se bavim gamingom. Unë jam Kristi Progri, kam mbaruar studimet e mija për marrëdhënie ndërkombëtare dhe diplomaci. Dhe isha shumë e interesuar dhe për pjesën e teknologjisë. Dhe më shumë për teknologjit flos me kod dhe me burim të hapur. Ja sam Vesna Maksimović iz Brusa. Završila sam hemijski fakultet u Beogradu. Radim u jednom selu u školi, u osnovnoj školi. Predavala sam engleski, posle sam došla na mesto bibliotekara. Unë jam Hermila Sinanaj, 21 vjeç, vinë nga Kuksi. Studioj mjekësi të përgjithshme, jam në vit të katërt, po përfundoj vitin e katërt. Quhem Elena Beran dhe jam 24 vjeçë. Dhe jam lindur në Aleksinac, është një qytet i vogël afër Nishit. Dhe unë po studioj gjuhën shqipe në Fakultetin Filologjik në Beograd. Jam në vitin e 3. Unë jam Fatbardha Koka. Unë kam studuar për punë sociale. Normalisht tani mbarova master profesional për fëmijët dhe familja. Biznesi im është argjendari, punime artizanale dhe shitje normalisht. Punoj bashkë me burin. Shikoj që të hapem diçka më shumë në një biznes të dytë, sepse kjo është ardhmja ime. Unë quhem Anduena, jetoj në qytetin e Burelit. Kam përfunduar studimet në degën e psikologjisë, bachelor. E vërteta është se kam 2 vite kam përfunduar tek Akademia Arteve për Regjisë Skenike. Unë 15 vite kam punuar dhe punoj aktualisht në televizionin lokal të qytetit të Burelit. Zohem Desi, prej 2 godina dolazën Serbi. Sot bina dojgjë Serbi, Kismet.
faleminderit Wiki Women Camp që jemi takuar, kështu që atëherë ka qenë hera parë që ne jemi parë. Po. Kështu që prandaj jemi edhe sot këtu, se ka nisur po. 2 vite më herët misia jonë, kështu që. Sa gradë keni në Wikipedia? Nga gjithë kontribusit janë 15% e gjithë kontribusve. 15%? Mm-hmm. Një shumë pra. Wiki Women Camp ka qenë një event shumë interesant. Njerëzit kishin këtë idejnë që pse duhet një event i tillë? Skupili smo se ku jednog zajedničkog cilja, to je da osnažimo žene da krenu da pišu članke na Wikipediji. I što se tiče nekih drugih stvari, kao na primjer rodno senzitivnog jezika, da li on postoji u srpskom jeziku i na srpskoj Wikipediji, tek sada se devojke koje govore srpski, koje su autorki tekstova na srpskoj Wikipediji, kreću da propagiraju to i kreću da pišu na taj način. Un kam akoma marrëdhënie shumë të mira me disa prej vajzave që ishin nga Serbia. Sigurisht kryesisht në mënyrë virtuale, por tani jemi në atë momentin që sa herë dëgjojmë një event rreth çështjeve që na interesojnë, kryesisht rreth problemeve gjinore, ftojmë njëra tjetrën. How many times has a woman been discriminated against for wanting something other for herself than a role as a homemaker, mother, or any of the other traditional gender archetypes? How many times has a woman wanted more than she was allotted by the social or cultural pressures of her assumed gender identity and been truly celebrated as a right and natural ambition? You will never get married if you continue to pursue your career. The computer was not meant for a woman. Go back to the kitchen and clean. A woman is not a woman unless she becomes a mother. In those environments where it's quite usual to exploit a woman using force and violence, where arranged marriages still exist, where a woman is considered to be untrustworthy because of her fragile, sensitive, irrational nature and unfit to be politically or socially engaged, many women still manage to rise and realize they can do whatever they set their minds. They tried and they succeeded. Mlade žene biraju strategiju obrazovanja kao jednu od strategija emancipacije koju su žene uvek birale. I na taj način zapravo kroz obrazovanje one dostižu i neki status u društvu i bivaju priznate. I to podrazumeva naravno ulazak mladih žena i uopšte žena i u profesije koje do tada nisu za njih bile, odnosno do sada nisu bile za njih otvorene, kao što je recimo profesija u IT sektoru, odnosno u sektoru novih tehnologija. Në fillim fare, kur ju them meshkujve për shembull që merrem me teknologjitë open source ose jam në Mozilla, kam një reagim kështu, je shumë e mirë për të marrë me teknologji, ose ç'në teknologji, çfarë të lidh me teknologjin, nuk dukesh, ose fjalia më e keqe është, nuk dukesh geek. Na početku sam imala najveći problem zbog toga što sam bila prva koja je krenula to da radi na Balkanu. Čudno mi je bilo da vide devojku koja igra igrice i snima, a u isto vrijeme kod nas ljudi ne prihvataju baš najbolje novine, tako da je bilo ono i ružni komentar u svakom slučaju, tipa, vrati se u kuhinju i ne znam nije šta. Në fakt, kur zgjodha profesionin e teknologjis, edhe mbaj mend reagimin e mamit. Mami im është infermiere dhe ishte që ti je mirë me mësimet, pse nuk vazhdon për mjekësi. Në fakt, më pëlqen dhe shumë mjekësia, po nuk më dukej profesioni me cilin ndihesha rehat. Mbaj mend që babi ishte i pari që ra dakord, që kjo është dëshira jote, të lutem vazhdon. Imala sam naravno mnogo više komentara podrške i onda sam vremenom navikla da jednostavno na, kako mi to nazivamo, hate komentare se ne obaziram apsolutno. Nove tehnologije mogu biti dobar ulaz, da tako kažem, u razbijanje stereotipa šta mlade žene sve mogu da urade s jedne strane, ali s druge strane nove tehnologije, pogotovo one koje se vezuju za društvene mreže ili čak i za recimo kompjuterske igrice, zapravo predstavljaju jednu novu proizvodnju stereotipa protiv žena. Jer žena u video igricama nema. Po është diçka që është shumë e vështirë që ta heqesh, sepse është një stereotip që është përpara nesh dhe meshkujt i ndihmon stereotipi që të ecin, ndërsa femrat duhet që të fyejnë stereotipin
edhe të vazhdojnë. Javljalo mi se dosta devojčica koje su krenule da snimaju zbog mene, ne zbog mene, zbog sebe su krenule da snimaju, nekako sam ja bila podrška u svemu tome, u smislu ako sam ja uspjela to da prođem, proći će i one, jednostavno dosta devojaka sada ima, doduše ne toliko naravno kao muškaraca, ali ima dosta devojaka koje snimaju, igraju igrice i koje su podjednako uspešne. Ka shumë shumë femra se sa meshkuj student në fakultetin e mjekësisë. Ndërkohë që po të shohish në punë edhe si mjek, ky raport është pak ndryshe. Pasi edhe diferencat ndërmjet kirurgëve dhe kirurgeve në numër janë me të vërtetë të larta dhe kjo padyshim që për mendimin tim nuk ndodh për shkak të diferencave akademike apo në rang inteligjence, ndoshta ndodh thjesht për shkak të angazhimeve të shumta që një femër ka në shoqëri edhe në jetë. Krijimi i familjes është një nga arsyet më të forta, pasi dije që femra duhet të jetë pranë fëmijëve. Edhe kjo ndoshta i jep një kufizim në kohë, por jo në aftësi. A duhet femrat të heqin dorë nga diçka për të qenë mjeke të suksesshme? Nuk mendoj kështu. Në fakt, nëse meshkujt mund ta bëjnë, edhe femrat munden. If we visit the north of Albania and take a walk in a small town called Baro in the broad daylight, it is impossible not to notice that all local cafes are crowded with men and yet there's not a single woman to be found. Women either work in their shops or take care of their homes they share with men. If we go to the south of Serbia, visit the foothill and the mountain Koponik or little town nearby called Brus, we will notice how many young people are looking for ways to leave their hometowns in search for a better life. How schools in small villages are being shut down, how gender-based violence is rarely a subject of discussion, and how a woman must accept her assumed fate, which commands her to love and marry someone before she has even had the chance of getting to know him. What are those things that many women who live outside of Belgrade and Tirana encounter? Is it their kismet, fate, or their duty to be the strong warriors they are? Gjithë femrat në një provincë, siç është qyteti i Burrelit apo provincë tjetër e Shqipërisë, jemi të paragjykuara. Çdo gjë në qytet merret shumë për keq në momentin kur ti e shikon një femër që vishet bukur, që ka një postë caktuar apo që përfshihet në një ambient siç është televizioni. Ideja është se e sulmojnë gjithmonë në imoralitet. Teshko je za ženu da ovde da dođe do nekog izražaja i da radi taj svoj posao zato što je žena. Vidimo svi ovde da žene trpe nasilje, što fizičko, što psihičko, u porodici, na poslu. Pas një viti the unë burit është ajo që më ke premtuar, studimet e larta, unë tani dua që ti vazhdoj. Më thotë që, shiko, është shumë e vështirë që edhe të studiosh, edhe të punosh, edhe të jesh me fëmijën tënd, si do t'ja bësh? I thash, në momentin që unë e kam marrë këtë iniciativë vetë, do ta kaloj vetë. Mbas 9 vitesh, unë vazhdoj studimet e larta, edhe ndeshesha me se shoqëria është maskiliste, vetë vendi është patriarkal, gjërat që të rrethojnë janë ndrydhesh në shumë gjëra. Savetuju me da ne živim ovde, da odem iz Brusa, zato što nemam nikakvu perspektivu što se tiče posla. Mislim, slabo. I voljela bih da, ne znam, da imam neki normalan posao i da to ima veze sa hemijom. Mi mladi mojih godina su svi uglavnom otišli da žive u Beograd, tako da i nema, ne bih mogla ni da nađem nekog ko bi odgovarao. Politike države, ako uopšte ima sluha, naročito politike recimo usmerene prema mladima ili zapošljavanju mladih moraju ići ka ekonomiji znanja u kojoj praktično lokalitet gde ste u smislu pružanja usluga ili u smislu online neke prodaje ili bilo kakvog drugog posla, pružanja nekih intelektualnih usluga. Zapravo nije bitno da li vi to radite u selu ili radite u gradu. Femra vazhdon në ndjenë diskriminimin, si jashtë edhe brënda.
Normalisht duhet të ngrësh zërin për gjërat që ti do. Për gjërat që ti ke menduar dhe dëshiron të arrish të bësh diçka, duhet të jesh afart, duhet të jesh luftarake. Kam realizuar dhe ideuar një emision për femrat, që ishte të jesh femër. Dhe ishte ideja se si trajtohen femrat, ku është fuqia e femrës dhe çfarë duhet bëjnë femrat, si dhe si ndihen ata pas një nate që qajnë, si çohen të nesër në mëngjes duke buzëqeshur, nga u buron kjo tip energjie. Në kohën kur ishte orari i emisionit, të gjitha femrat kishin të drejtën e pultit të televizorit për të parë emisionin tim. Ndërkohë që meshkujt ishin kaq të irrituar sepse ata mundin të shikonin atë emision. Nëse vjerë ishte një nga temat më që kanë nxjerrë më shumë persona të përfshirë në emision, që kishin dëshirë të flisnin shumë një herësh, madje folën edhe burrat dhe gjithë fajin u aleshin femrave. Thonin që femrat e kanë fajin për konfliktet mes nuses edhe djalit, ndërkohë që veten e tyre nuk e përfshinin fare, vetëm se vetësit ishin regulator i kësaj çështjes së rregullimit të sjelljeve mes nuses edhe vjehrës. U kojoj radim, sva deca su srpske nacionalnosti, nemamo, ali od sledeće godine u prvi razred kreće dete koje je iz braka Srbina i Albanke. To je karakteristično za ovaj kraj, pogotovo u poslednje vreme, da Srbi iz ovih ruralnih predela žene Albanke i donese više dolaze u naš kraj. Pre dve godine dolazim Srbi. Ja u Martova. Sudbina, kismet. Moj komšiju, kaže komšiju, dobar, dečkom Srbi. Ti, pëlqen me hik, ik, ku ne pëlqen mës hik. Erdem Srbi. Pash Srbin. Sve. E vida tu sve. Ja e vola. Postaj, ka i thash mojë familjes, oqë dhe idi, Serbi. Dobro, dobro mund, dobro familje, super. Prej jeden godina, sin, lazë sam në selë, nema niko drugu. Malina, ku ima malina bërë, kupina, qlive. Ku ne më radi malina, këtu stanëm satin 8. Stanëm ja pije kafe. Pas taj sprejme rrëtë sin. E pas taj radi sprejme rrëtë. Young people from both countries know very little of one another. How many people would believe at all that in Tirana you can get a sincere smile based solely on the fact that you come from Belgrade? Do Albanians know that at the very heart of the capital of Serbia stands one of the most famous buildings of the 20th century and that its name is the Palace of Albania? How many Serbs can believe that the south of Albania is an undiscovered pearl of the Mediterranean Sea and could envision going on a vacation to Vallon or Saranda? There are so many things we don't know about each other and that we don't want to know. We have cast aside the possibility of hearing and seeing each other, learning solely from experience, being direct with hearts and arms wide open. Maybe the time has come for things to change. Maybe it's time to get to know each other, cooperate, love one another and make precious friendships. Avgusta 2015. Je vlada Republike Srbije i vlada Republike Albanije potpisala ugovor
to jest dogovor da od sada po prvi put u istoriji srpski studenti i albanski studenti mogu da učestvuju u studentskim razmenama. 2015. godine sam učestvovala u projektu koji se tada zvao Lead the Change sa studentima iz Albanije. Tri dana smo bili tamo na studentskoj razmeni, obilazili kulturnu baštinu Albanije. Tih dana sam učestvovala i bila i u emisijama raznim, bila sam i po novinama i davala izjave i uglavnom moje ime se, kažem, dosta tu provlačilo po medijima. Ja sam tada, kao studentkinja albanskog jezika, dobijala pretnje smrću na Facebooku od nepoznatih ljudi i od Srba i od Albanaca. Tih dana sam bila i šiptarska kurva, i srpska kurva, i muslimanska kurva. Pa šta? Pa šta? Putujemo ti i ja, miljama. Moja drugarica Kristi Progri je bila studentkinja kod koje sam ja živela ta tri dana. I dan danas smo u kontaktu i to je jedno od dragocenih prijateljstva koje imamo u životu. Ishtë një situatë shumë e këndshme dhe në momentin, unë nuk të harroj kur nga memoria ime, në momentin që i gjithë ekipi shqiptar, po priste ekipin Serb që të vinte, i gjithë goca dhe quna që vinin nga Serbia, dhe në momentin e parë që unë jam parë me Milenën, kemi qënë fix në blok tek ish palati ku jeton të diktatorë jonë, dhe jemi parë të dyja nga larg dhe vetëm kemi vrapuar tek njëra tjetra dhe kemi përqafuar dhe ky dëgjova më pas që ishte një motivim shumë i mirë për të tjerët që të flisnin dhe t'ju afroheshin miqve serb që kishin ardhur. Ironically, the fact we face similar problems is one of the biggest reasons for the dispute between Albanians and Serbs. Therefore, the intolerance must be cast aside. Only by being open to cooperation and an unselfish exchange of experiences can we walk towards a mutual goal, a better life for the young people in Albania and Serbia. However, one of the most important questions is how to make that first step and cast aside the prejudices and stereotypes which come from imposed paradox of both contexts. What does it take to finally get to know each other and start a journey towards a better life? Regional Youth Corporation Office ose RAICO e njohur shkurtimisht është një institucion ndërkombëtar me baza në Ballkanin Perëndimor që do të ndihmojë, do të suportojë të rinjtë të njihen më mirë me njëri tjetrin, të suportojë shkëmbimin rinor ndërmjet subjekteve, organizatave apo dhe individve në Ballkanin Perëndimor. Qëllimi kryesor i kësaj zyre është që t'i ofrojë të rinjve mundësinë për t'u njohur me njëri tjetrin, përtej paragjykimeve, përtej frikrave që mund të kenë dhe që kanë pasojë të kaluarës që këto shtete kanë përjetuar. Kada sam kao jedna od mlađih tada spisateljica učestvovala u projektu redakcije Beton, kada su književnici i književnice napravile u stvari prvi most između Albanije i Srbije. Nas nekoliko je išlo iz Srbije i bili su učesnici i učesnice iz Albanije i mi smo onda u okviru tog projekta govorili svoju poeziju na maternjim jezicima. Ideja je bila da ne govorimo na engleskom, nego kako bismo čuli jedne druge. Uvek je nekako ta književnost bila mesto susreta, rušenja barijera i predrasuda, mesto spajanja, što u stvari umjetnost i treba da čini. Njam një vullnetare, aktiviste mjaft e forte kryqit kush shqiptar. Ndër të tjera, vitin e fundit, zhvilluam një trajnim mes të rinjve shqiptar, maqedonat dhe serb. Takimi u zhvillua në Maqedoni, ku të gjithë të rinjt kishim mundësi të njihnim problematikat edhe zgjidhjet. Të rinjtë në fillim, para se të njihja, nuk kisha njohur më përpara njerëz nga Serbia. Isha skeptike dhe nuk e dija se sa mirë mund të shkonim me njëri tjetrin edhe se si mund të ishte komunikimi jonë. Pasi i njoha, më duhet të them që kam ardhur në Shqipëri me përshtypjet më të mira për të rinjtë e Serbisë. Komunikimi ishte shumë i mirë edhe problemet i kishim në fakt të ngjashme. Edhe zgjidhet njëkohësisht, mendoj që takimet të ardhshme edhe shkëmbimet tilla eksperiencash janë mjaft nevojshme edhe mendoj që do na bënin mirë gjithve për të kuptuar se si mendojnë të rinjtë
të njëjtës moshë me ne, por në vende të ndryshme. Një nga sfidat më të mëdha të rinjve në Shqipëri, mendoj se është një problem në Ballkan përgjithësi, po mund të them që është edukimi dhe punësimi. Dhe të dyja këto çështje janë akoma dhe më problematike ku vjen puna tek vajzat. Duhet të japi një shije tjetër perceptimeve të masave. Dhe kjo realizohet vetëm nëpërmjet praktikave dhe eksperiencave të mira. Sa më shumë eksperienca të mira të mblidhen, sa më shumë praktika të mira dhe fjalë e mirë të përhapet mbi gjëra që ndodhen apo mbi bashkëpunimet konkrete që do ndodhin, aq më shpejt do ndodh procesi i mirë informimit dhe aq më shpejt njerëzit do fillojnë të krijojnë besimin tek njëri tjetri. Futbol kao mesto koje je u javnom prostoru prepoznato kao mesto huliganizma, mesto terorizma, nasilništva, raspirivanja nacionalne mržnje. Upravo smo mi uzeli futbol kao mesto gde želimo da dekonstruišemo sve te stereotipe. Fem Slam sportska grupa koja okuplja i kroz sport osnažuje LGBT žene iz Beograda je organizovala susrete futbolske sa albanskim aktivistkinjama i LGBT ženama koje takođe u Albaniji igraju fudbal. Tako da eto, postoje razne saradnje i te saradnje su na svim nivoima, dakle i na nivoima nekih dnevnih stvari, ali i razmjene dobrih praksi, iskustava i naravno dobrog zezanja i druženja. Samo shumë njerëz takosh në botë kupton se sa ndryshe është e gjithë bota edhe se sa e bukur është pikërisht se është kaq ndryshe. Mua faktikisht më kujtohet shumë një shprehje që kam lexuar diku, që thotë që edukimi i një brezi fillon 20 vite para se të lindë fëmia, që do të thotë duhet që prindi të jetë personi që do të edukojë fëmijën e tij. Mislim da je žensko druženje takvog tipa, tj. Žensko-feminističko druženje na srpsko-albanskom nivou vrlo bitno i vrlo značajno za ozdravljenje ovog društva. Regional initiatives do exist. A lot of young people have tendencies to connect through art, sports, science, activism and socializing. Perceptions are slowly yet certainly changing. For a more palpable effect, more time will be needed, as well as a true wish for peace and reconciliation. And this cannot be imposed or forced. It needs to be nurtured through generations. Everything we do now to fight for peace and mutual understanding is a legacy for the future generations that will hopefully grow outside of these imposed artificial constructs of hatred, violence, and discrimination towards the other.